Fenomeni i beqarisë, më shumë njerëz zgjedhin vetmin si stil jete. Internetin e kanë pushtuar historitë të rriturve që vajton beqarin, nga rrëfime për vetmine e përjetshme tek miliona video në TikTok me hashtag takime ku përdoruesit shprehen se nuk do ta gjejnë kurrë dashurinë. Por ekspertët thonë se kjo prirje reflekton një realitet të ri shoqëror, rritjen e numrit të njerëzve që jetojnë vetëm, jo nga mungesa e mundësive, por si një zgjedhje. Është e thjesht, ka më shumë beqar tani se sa më parë, thot profesori psikologjisë në Universitetin e Torontos, Jeff McDonald, i cili ka studiuar marrëdhëniet moderne për vite me radhë. Sipas një studimi të qendrës kërkimore, Pew, në vitin 1990, 59% të rriturve në Europë dhe Amerikë ishin të martuar, ndërsa në vitin 2023 kjo shifër ra me 51%. McDonald thekson se rritja e beqarisë vjen nga kombinimi i faktorëve social dhe teknologjisë. Sot është shumë e lehtë të jetosh vetëm fal internetit, shpërndarjes ushqimit dhe blerjeve online. Njerëzit mund të marrin pothuajse gjithçka që më parë u afronte një marrëdhënie, shpjegoi ai. Profesori thekson se ndryshimet në rolet gjinore kanë luajtur një rol të madh. Në të kaluarën, gratë ishin të varura financiarisht nga burrat. Sot ky motiv për martesë ose bashkim paraprakisht nuk ekziston, shton ai, duke nënvizuar se me rritjen e pavarësisë ekonomike, gratë po zgjedhin më shpesh të jetojnë të vetme, ndërkohë marrëdhëniet romantike janë bërë më kërkuese. Sot njerëzit presin më shumë stimulim intelektual, mbështetje emocionale dhe ndjenjë aventure. Më parë një partner duhej vetëm të siguronte stabilitet, por tani kërkohet përmbushje personale, thot McDonald. Studimet tregojnë gjithashtu se gratë mesatarisht janë më të lumtura në vetmi se sa burrat. Kjo sipas profesorit lidhet me faktin që gratë ruajnë më mirë lidhjet shoqërore dhe familjare, ndërsa burrat shpesh mbështeten vetëm tek partnerja për mbështetje emocionale. Hulumtimet tregojnë se beqarët më të kënaqur janë zakonisht mbi 40 vjeç dhe pjesë e komunitetit LGBTQ+, për të cilët presioni për t'u përshtatur normave tradicionale është më i ulët. Megjithatë, të ardhurat e larta nuk e garantojnë lumturinë vetmi. Paratë lehtësojnë jetën, por shumë njerëz ndjejnë se mungon dikush me cilin të ndajnë përvojat, shton McDonald. Rreth 15% e beqarëve sipas studimeve nuk kanë as pak dëshirë për një lidhje romantike, çka tregon se gjithmonë dhe më shumë persona po e zgjedhin vetmin me vetëdije. Të jesh i mirë në një marrëdhënie do të thotë të jesh i mirë me veten, dhe të jesh i mirë me veten do të thotë të njëjtën gjë, përfundon profesori.